jemi rikthy. Kemi kaluar në një moment tjetër dhe dua kështu përmes këngës tënde Miria ose tëndës Bajram, ta përçoj më tutje një urim nga spektakli Odeon për qeverinë e re që është krijuar, për parlamentin e ri edhe për organe tjera, me shpresë dëshirë se të gjithë tamam jemi mushmen edhe do të ecim si duhet, me kushtetut, me ligje, pa korrupsion, me punë, me djerës, me shkollë, me shëndetësi, me ekonomi e kështu me radhë. Urime, urime, gëzuar, inshalla rrugtoni sa më mirë. E do të vish, apo do të vish, Mirie Braha! Bajram, me qeveri tre, me parlament, mirë për një është, apo? Ta shohen. A, ta shohen. Ta shohen, ta shohen. Një të dhe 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 na dhe krej. O, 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 A vite? A u gjodhe? I dhe pak, që? Kem të vetë Bajramën që shpe kalon me qeveri tre, së në nisi as fjallën. Të i të mënua, po mshilmi, as po mshilmi. Ja, e di. A jo në alë fët. E niva une, a kje? O, rrim të kobre se s'ka faj. Edhe me na mshil në prap. I ka hit traun, ka mor. Në gojna. Nuk ka faj, ka mor traun, gjolli. Po, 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 Bajram, më stalin që kësë mirë ka mu bo. Ja, s'ka fysh ma mirë. Kër ta më në mirë, mirë. A po, a? Gjësë fysh ka mu bo më në. A ke po onë rrisena, ne i se hire këtë java. Ja, bë, diqysh,
se po ndodhin shumë senet që ja, e di që tash kanë më ndodhë ketë mira. Ka më këthy për pjet. Po, se du t'mi orë fundi dikur. E, inshallah. Ashtë një fjallë populore, thosh. Thot, kur të rëzohësh në tokë, ma po s'ki ku shkanë veç për pjet. Edhe që është të me. Po, mjë, po, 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 qëre, ka shumë, mjesë të një njojmë na, nuk e njojmë matë pjesë. Jo burat një me e kini shumë zërë. Ja. Shumë, ma zërë, e ma keqë, e ma ranë, kërën historit njërzimit se keni pasë shtarë. Unë me ti e maskilisë të kom harru, po, hajde, ja, ta në gëmë se në lavdon kjo. Qeveria në punë nuk pjo da. Po. Gratë në shpe nuk pjo dojnë. Korona. Policia në rrugë nuk pjo dojnë. Korona nuk pju dënë. Jo, korona po në dënë, se moshku të është t'i ratu. Po, për që ajen që të ju dënë, se me ju do është i pas për juve, nuk ju nëzën me qjuve. E një me qeveria, se ti, ki qef qeve qeveri që vjen me abo qefin, a u këzove që jërë Albini e Glauku e... Pa ne e mbreqa me thonë, i kena provu, kajtë, hajtë i provojnë edhe qëta. A dhe këta, hëmpa! Kajtë edhe qëta në të botë, nëjse. U, qëpar ka uzën në A pidon krejti, a? Pa, ja, si kështë, si personale, po, a pëtër. Ty be kështë në punë, si janë të ka si kërkush veç hajtë, s'na shkërë. Në punë, për lehi që ty në së sanë zdinë, po, zotin, e i... E, po, mirë. Vesh me t'kallzu ty që ka jënë gjendje gratë me bukë. Ha! Qërë ti? Ve, o, zotë, për që ta i keni keqë punë t'ju burat. Zarjën e, histori, histori, histori. A, më pëse po në Ja, burat, moshkujt, keq, ka në gjini mashkullore, probleme kanë. Ha, Dole me këshike me pikofe, se si na dole moti. Po! Edhe, hajde, dole me pikofe. Para dite, të nej mas dite. Jene, yeah, me si na dole që një 30 e gjysh. A 30 e gjysh, e, ko gje pas kishti. Edhe, hajde, po dole mu bënë në mbash, që aty ka lëblak, tu dole për hymjës, një këshike, një falina. O, shë që që ju po shku, po shkoni tërë mëre, po shkoj na me pikofe, po vitha dhe une me juve. Se kur tha nuk po më firni. Një meti na e mikin pak pisojnë. Po. Ashtë ashtu më zvetë. La poqë. Pa, pa. Tu do shë më shku aty të kafishës e nga të kena. Ta shkjo këshikja dirëm me mu që, dreq. Një komshë. Jak qërke atë fatë peliqën e bukur vish. Edhe i linë dha, shumë e paske peliqën e bukur. Kjo po faliminderit. Kën e kirë jep, tha kështu. Dhe me kështu zblenë, po ti blenë kirë. Velpnen! Pa, pa, jo heq, po shumë. Ollëm aty erë, kamarjeri. Tha qajni me pi, i kalzu në atë qëtë, ta është qaj peliqja. Më falni tha, kini diçka vegetariane, jo këto? Ta është kjo kamarjeri. Po si jo, më i linë, se një fkedhaj. Po. Ta e kemi, tha, votkën, tha, prej grunit. E kemi, tha, birën prej misrit. E kemi, tha, konjokin, venën prej rushit. Po ta masi ka kemi këtu zoja, ta po ta bini qaj. Se ti që ato e të. Jep jaj, po. Nejse, ta është kjo këshikja tjetër. Po, kjo të vakia tua me këtu. Po. Kjo e ka një burë, e fortët, djali mirë. Po kjo nuk mënë dhe bre pa e kunxav, ka cilët pa e kunxav hislen. Burën? Po, burën e vetë. Kjo kunxav, a e duro. Ishtë dollë dy ditë me ta, kishë po një farë qoboni me dy dera i shkonaj. Që boni edhe kjo. Mësi ki i lakë e këta dytë, për dera. Burit. Burit, ati na i kërset fini, po, tha i kom, babalu ku tha me vjerën. Ka shkën të të zemë, ti një jetë të mund kanë, thonë tha që jo martu për idiotin. A i mo heqë, pa e këqy heqë në syvi që a kishë bom. Po ata që të kanë thonë, kanë menu që veç idiot, i mundë ty me të marë për gru, tjetër kosh që jo. Kosh me të finë shpër të jo. Gare! Ta shone me ndru mu habet, adin, tash, hajt tash pak të kej. Me zbut pak. Me zbut, po. Pja boj kësoj tjetër, sa i shod që tash, që shiet, që po bën? E i më zvet, fa tu, përlo me burin dhe që tash. Qëte kësha ditë se kësha vet heq? Tash, pse bre, tash, pasun për do një tukë, në qka u bo? Ja, bre, tha, po që shka shtu nejt anë veti, tha, la hila më gjitra thuna i herë. Për kështu, po, qka i theti? Tash, mësot i mu. Tash, po, Ta është ta ushtë tre në krevet, a i ka qitë durët në ftyrë, ta dhe është për menurë. Qikja e rama, ba, që ka për me kjeshtë kjo. Valoj, që që nga pitina. Ta është i kjo, kjo e Lina, për kalëzën, që është para se mu martu, a pëdin, tha, që është ka dollë me plëte, si kësu konas njone i mire, ja ne jo këne, kalëzë ki që si shembu që është qënë të mirë.
e këtë zhanë mi thonë, po veç për ty s'ken t'mirë, se për këtë janë t'mirë. E që njoni për shambull më ka thonë, sa vjeçare, qëfar moshe ki, e i thash, gentlemani i vërtet nuk vetë për moshen, ja bona jo, vëlla, gentlemani i vërtet nuk pyt për moshen tone, po pyt për moshen e shoqës të klasës tone. Ade, tash kja këshi, kja kjo dreqë, që s'moj kjehesh kërqysh, ade më paja ku në gjovë, tha, lebre, por zutit, adhe, ti tha ki vendosa, kjo pumre, tha, po ti tha, 170 frejra i ki pos, bre, thash, mo, bre, thash, se qika, thash, ka lujt gërvish dhe fito. Aha! Qa me bo? Thash, kjo, atës mi ke munoj, Allah hile, tha, doktore mure, kjo po, do me thonë, thaj, doktori ka pore, kjo pikqyr, pikqyr, pëse tha me nove që përshka që është ndëtësore, tha jo martu me ta. Ta! Mi hitër sa të po martu me të në mi. Ja kjo pidash një, se di ku keni kallu ju. E di. Në qatë adin, në qatë halakom të u morë në përgoj burat, burat pi vjen burit qësoj lungëmës. Edhe aj tu, aj, gjyshu se i gëzushme, je negative të bërtit kur të u qukja. Ti tha jedi, jate, ti jarë, gante, ti rene, kur asë një fjallë se ki mojte, menon veç për veti, për shokte, tu aj, veç u nalë. E këqyrke, kjo, së nalë ki, he, së nalë ki, gojnë dikur, ja bona, unë e këshot në dorë. Të bolë më kuraj. Zemër ta, po, qka po te? Unë e veç i erda me të kalzu që ti e si të ka dollë negativ. Që, aj, hemi po, mirë, hemi. Lebre po zhutin. Kjo po në mështë knena e se. Po dhe kjo e mështë juve, që shmi ha mujtë asaj tjetërës. Po normal, ajo një 107 frajera, kjo a ne, kjo a ne, kjo a ne. Kjo ishë në stafë e një, që aty së në marshin vestën e. Ta shë që një gro. Të caj një që jemi gjithi. Na e, gjithë mund gjindët një laps për me shkru të ardhmen. Po? Po kur nuk gjindët një gum për me shlyt kalumen. Aaaa. Edhe mos i do që të kjefu dhe da hiri i mbrojnë.